أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أفلم دروهم اللهم فشي بلوت عطا أفلم دروهم ضغطن بريتين ديهم وضفا عليك ركوهم درسا صلوات تونا درقوهم في غمير تون محمد داري السلام لازلتن در ورد مرد رأي بشندئس بشندئت الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صدقهم يزجيل في الفلافسم بنين يريهم قابنوا إسرائيلت përshkak mëkateve gjunaheve që i bënte dhe përshkak pendimit që Allahu e fali. Ky njeri që uhe me emnin Kifl tek Benu Israelit. Pra tani jam i pej sahabive të pejgamberit e Islam të këtë hadithe kam dëgjue me veshtë mi nga pejgamberi e Islam më shumë se 3 herë, më shumë se 4 herë. 5-6 herë e kam dëgjue prej Muhammed e Islam duke në thënë këtë hadithë. Që me dërtet marëm sim për ti se njeri sa dhe që gjynah qarë është, sa dhe që gjynahet e tina arrin, sa dhe që gjynahet e tina shëmohen, po nëse pëndohet, këthejhet, i bjen pishmën aty në veprave të qia, Allah është falë, është falës dhe falë, dhe i falë rëbët e ti, si dhe mësë për atat që pëndohen sinqerisht. Për ata kë njeri është anë hadit për nga meta Islam i quajtur me emrin Kifl tek Benu Israelit, bënd të gjynahë. Dhe gjithë gjithë që i vihej, ose gjithë gjënas që i afrohej, dhe kishte mundësi, ta bënte e bënte. Nuk i tutej Allah, nuk i frigohej Allahut, nuk i drohej Allahut, për gjithë gjënas, dhe nuk i kishte dert atë punë, qëfar dhe gjënasë që i bënte, që i afrohej e bënte, pa kur farë problemi të lashë. Dhe një ditë jërë një gruhe, e hjeshme e bukur, por e shtyrë nga nevoja, përshka gvarë frisë që kishte, dhe i afrohej këti kiflit, dhe kërkaj nga aj, disa para, kërkaj nga ajë disa të hëlla, kërkaj nga ajë një shumë të caktumet parave, por kë me kusht dhe i thamë t'i gjej ato pare, por që të flejsh me mua, që të bëjsh mardoni seksuale me mua, dhe kësisoj e caktej shumë në 60 dinar që t'i jepë kësa i gruje nëse flen me ta. Dhe kjera dakërt me kërkesin që e kishte Kifli në këtë rast, dhe deshën që ta bojnë këtë akt, me dëvërtej takti shumë tunë, vepër e ligë, e keqje, tek Allahu, po thamë në fillim se Kifli nuk e kishte dërt për mëkatet gjunahet, sepse i bënd të ato pa kur farë problemi, duke e mësë ja pas dronë Allahut. Dhe murë këtë gruë, shkuën, ashtu si kurse dënë që burri bënë mardhani me gruën e ti, ushtrin që të dë, filluën duke bënë mardhanën, seksuale me këtë gruë, atëherë fillej kje gruë që të rënditi. Dhe para se të fillojnë aktin, filloj të rënditi dhe filloj të qanë kje grue. Atër i tha Kifli, a të shtyra unë me zërë që ta bëjsh një gjëtë t'il, apo ti vetë u dakordove, dërsa e grue i tha, po, tha nukëm shtyne me zërë që ta bëj këtë vepër të t'il, këtë vepër të shëmtume, këtë vepër të këtë gjëna, nuk e kam bo kur një herë më herët, po përshka këtë kushtëve të vështira, e shtyrë nga kushtet e mija të vështira që i kam u detyruva që ta bëj një gjëtë t'ilë, se kur njëherë nuk e kam bo në jetën time. Atër Kifli pasi që ndëgjej këtë fjallë, e prekën, dhe i tha, je lirë dhe meri këto para, se me dëvërtet prej sotit ma, do t'ja kem frigën Allahut, kur nuk do t'ju afrohem gjinaheve më katër dhe u pendua Kifli, atë natë, sinqerisht, prej gjitha gjunahave dhe thamë vetë në tina, tha Kifli, kur njëherë ma nuk do t'i kthehem gjunahave cilat i kam bo ma herët, se du t'a kemë gjithërë në konsiderat, Allahum fuqi plot. Për ata thët për nga mberë dhe isram po atë natë, Allah e qej me lekun e vdekjes, jamur shpirtin këti Kiflit dhe kalej në botën tjetër, po si dëshmija asaj që njerëzit ta din që Allahu e fali Kiflin, të nesër më në nderën e tina të hymjës e shtëpis e ti e gjëtën, Allahu e fali Kiflin, për shkak pëndimi tina që e bani për hirtë Allahot. Sepse kja kështë dhonë besën Allahot, po atë natë që më nuk do të kundështëj Allahot, që më nuk do t'i kundështëj urnat e Allahot, që më nuk do t'i afrohet gjinave haramedhe, të cilat i bënd të pandër prej deri atë ditë kërë pëndu e sinqerisht.
Ky është një hadith shpresdhënës për gjenahqarë, cilët kanë bërë gjenah Allahut fuqiplot, që të kthehen në fenë e tij, dinë e tij, të përgjigjen Allahut urdhrave të tij, të largohen prej haramit, të pendohen sinqerisht, sepse Allahu është ai i cili jep shpresë njerëzve dhe i pendon, dhe ja pranon pendimin, i pastron, i fal, ashtu sikur se e fali kiflin. E lusëm Allahum fuqiplot, që të na i falë gjenahët tonë, mëkatët tonë, që të na i falë të meta tonë, të këqija tonë, sepse bojmë i gjenahë, ashtu si kur se ndaj vetë vetës, ndaj Allahot, edhe ndaj të tjerve, por e lusëm Allahum fuqiplot, që të na bënë pe atyjnë që bijim pishmën, këthejhëm të Allahum, pëndohëm sinqerisht, sepse Allah pranën pëndimin. Walhamdulillahi, Rabbil Alemin.